Në 15 qershor në Zvicër është samiti i paqes për Ukrainën me 80 vende pjesëmarrëse. Nga ana tjetër edhe Putin ka deklaruar është i gatshëm për art pushim, por në kufit ekzistuese, domethënë. Si mendoni? Është folur disa herë. Do të përfundoj. Është folur disa herë për samite të tilla. Është dëshira e presidentit. Apo që thatë që akoma lufta është në pikën e saj. Është dëshira e presidentit të Ukrainës, i cili është lodhur. Sigurisht nga... Por dhe i mbaron dhe mandatit. I kam mbaruar mandatit dhe duhet largohet. Dhe pra e kam thënë në një emision tjetër, diku në një televizion, që nuk do t'jetë ky firmëtari i marrëveshjes përfundimtare. Ky do thënë e plotësoj misionin e vetë dhe është mirë që të largohet. Mundet që të mbahet samiti në Zvicër, edhe Departamenti Shtetit ka dhënë qëndrimin e vetë, e kupton, pro samitit, mund t'jetë pjesëmarrje gjërë, por qëndrimi i kokëfort i presidentit të Ukrainës për mos të marrë pjesë Rusia tregon që prapë ky njeri nuk është me vizion, nuk është objektiv në atë që duhet arrijë. Sepse dikur në një promovim në Kukës ishte një grup i fuqishëm intelektualësh dhe dikush më pyeti drejt pas drejtë, "Çfarë mendim keni për Zelenskin?" Nuk u mendova gjatë se kisha menduar me kohë. Tash nuk mund të flas për një tradhtar të popullit vet. Dhe po ta shikojmë në konceptin e përgjithshëm, ne Rusia në fillim të luftës bëri një gabim trashanik që nuk përdori fazën e viktimizimit të popullsisë ruse brenda Ukrainës. Dhe pastaj mund të ndërmendte veprime, e kupton, për të paraprgatitur një opinion në botë. Por e anashkaloi këtë. Kur brenda Ukrainës ka pasur gjenocid, ka pasur, do të thënë, heqjet drejtës gjuhës, ka pasur dhunim të lirisë dhe drejtave të njeriut, kur flasim për drejtat e njeriut, nuk mund të flasim se është kinez, shqiptar, rus, ukrainas apo amerikan. Janë njerëz përpara drejtës jetës së Zotit. Pra,